Doktor, fillimisht a rezulton në të dhënat tuaja shëndetësi Alma Arrazi si paciente që është trajtuar për shëndetin mendor? Atëherë, interesimi të publikut dhe të medjave në veçën ti këto ditë e fundit për ngjarjen tragjike të Shkodrës, jam kam një prononcim të përsëritur, është disa ta herë që prononcohem, që me kalimin e kohës kanë dalë të dhëna të plotësuese ku në kanë bënë dije që ne kemi pasur kontakte me të në vite përpara, dhe kam konfirmuar që ajo nuk ka qenë një paciente kronike me probleme madhore shëndetit mendor. Me komunikim me familjarët, me disa dhëna që më japin ata, tregon që para disa vitesh është kam marrë një shërbim tek unë. Nuk e di çfarë kushtesh private apo për paktën tuk e ne, ka marrë një shërbim me një terapi për një qërgullim të humorit në ankë, e cila në ndodhë gjithë ditë ne në punën tonë, në përdiqëmërinë tonë. Pra, konfirmoj edhe një herë para jush që ajo nuk ka qenë një pacient me problem madhor psikiatrik, sepse po të ishte e tillë, dhe të ishte e ndjekur, jo vetëm nga ne, po edhe nga gjithë faktorët e tjerë që merren me tratimin të smundjeve psikiatrike. Do të kishte një kartel me mjekun e familjes minimalisht për të përfituar rimbursim mjekimi, për të përfituar gjitha përfitimet ligjore që i kërkon një pacient. Kështu që ajo ka qenë, ka marrë një shërbim siç marrin një pjesë mirë e publikut për një problem të caktuar që mund të kenë një ankth, një pagjumsi, një dhimbje koke kronike etj. Etj. Pra e konfirmoj edhe një herë dhe përsis, nuk ka qenë një paciente kronike me probleme madhore psikiatrike. Doktor, edhe ju tha që nuk ka qenë një paciente kronike, por gjithë të vite që jeni ju këto profesion, a ka patur raste ku ndonë se nuk kanë probleme madhore pacientët të shfaqin do të krizat, momentit ato që shkojnë dherën të vendime të rënda, do të se nuk janë kronike? Pa tjetë që ka zhvillime gjithmonë pa pritura, por dy vjetë për para që kam bërë një kontakt me pacientën, nuk e di në prezencët të familjarëve të saj, nuk di se si mund këtë zhvillu pasaj problemet e saj, edhe shëndetësore dhe psikologjike, sociale, tjere tjere. Por në përgjithësi, gjërat edhe mund të evolojnë, por pak e nuk janë të konfirmuar, nuk janë konfirmuar nga shërbimet e specializuara. Dhe këtë s'mund të konfirmojmë sa jo sot ka pas një problem, në kote fund ka pas një problem të caktuar që e ka quar dhe të asaj ati vendimi ekstrem. Pra e a fundit ka qenë parë një vite që është paracitur? Pak nga dhanë në familjarë, se nuk e mbaja me në vëdëm se e kujtuja si fëtyrë. Nga dhanë nga familjarë, në dhanë që e kam shqyqruatët, një familjarë i veti dhe dikur ka në 2022 që nuk e mbaja me në qëfar për jude. A ka një recetë të quar nga ju dhe letimi që farë lojë mjekime? Me siguri që ka një recetë, mund këtë që edhe dy receta dhe tre receta, mund këtë vazhdu mjekimin vetë në përmjet komunikimit në farmacie dhe tjere tjere, por jemi sigur që mjekimin që ka patur nuk ka qenë i karakterit të një smushmërie kronike. Mjekimin ka qenë i një karakterit, sepse faktikisht të gjitha problemet që ne trajtojmë, minimalisht i trajtojmë mbi 3 muaj. Pra edhe një qëllim ankthi lehtë, nuk mund, po që se marim, si thonë, e shkrym një recet, po që se ne nuk e mjekojmë mbi 3 muaj, s'ke bëku gja. Po kjo nuk e bënë smurë një kronik. Kalon një periudhë të caktua kohë, rehabilitohet nga gjitha të simptoma që ka, vazhdo një jetë normale. Ta njëzë vazhdo një jetë normale, edhe ma të simptomash. Pra me gjithë se një person mund të jetë anksios, me luhatit humorit, me një pajgjëmsi, këte nuk e bënë të pa aftë për të mendu, apo për me dëmtu funksionimin e saj në punë, familjen, qëqëri e kuda.